tu prea mir, mir? Mir, brama, mi-am susin, ce-un bucur, ma salam, ma salam. Ex-u mi-am susin, brama, spari, dud, brama, mi-o fenderu, juve, ce-u gimi bach, tie sunt ce gini ardur, cătă? Cătu, brama, ce-un bucur. Eu nu cred inima spare ce cu gini ardă, brama, susin, to-mi-o trecuse cu geni. Ardor, asupra ce-un bucur. Eu gini ardur, ne scol în timi, te păza apur, pri. Private, mă să tot private, se chinat din zențume, mi-am susit, mă să tot liris, bravo! Astu brațe un bucur, îndă sa interesim, eu smiaf, miaf, te madă, se șpeșini de vet, mi-l bănu că ai rade, cum ar vetă un candidat, o să fac mai o caracteristică, mai interesant, e că mi-l po ele păr capțit, așa, mă, păr, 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 prepara de prepara prepara mi poți și poți ne cu vezi și poți vrei să avem susin cu școn pac prepara pac per mrapa cu don cruzora me pas nici vilim te jetă să poți să mă vrei tu vrei un bucur e vaș doi na pram mem susin vaș doi na plasă se cu tipi ăst Arnold am vrei că tu doctor doctorițe. Eu fuz. Doctoratură, îmi pomendat mi-a thon, pra, astăzi sunt bucur doctoratură. Vaș doi ma spari, pra, mi-am susin, vaș doi mini pytie, tă? Letă, tă, letă, tă, letă. Ia, kemi disa elemente, tu vaș doi mi-a elementeve tă para. Adi, mi-am susin, te mi tregu, pra, cili număr ăst cu? Joshi. Astu, pra, Joshi. O, eu ce-un bucur, mi-am susin, no, si scal diri, nir, ca nier, ga? Ga? Gabon. Gabon. Mir po si po shieti, je pak shtu je trullu edhe për ka? Ramazanit ka trullu. Jo me mësucin, mos u bo me rak, sepse nuk ka trullu Ramazanit, sepse ti e kon që tu ka pak i trullat. Tu që nuk ke nevoj për shqetsim, s'ke nevoj më shqetsu fare. A tu zëm bukur. Shkojnë e pra me elementi? E? Radhët. Me elementi në radhës, po shkojnë e, hajde me mësucin treko, që është ky? Opa, hajde, hajde me mësucin. Rota bicikletës, bandash. Jo, mi-am susin, kjo mi-am susin, është historia e Kosovës. Pra do me thone, silet e silet, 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 historia edhe Kosova metet në, në bandash. Ashtë du bra gju bukur mi-am susin. Vajdojna me elementin tjetër të radhës. Elementin tjetër të radhës, hadi mi-am susin mu tregu pra qa është kjo. Diva e fort. Bravo, sunt bucur, mi-am susin, vi se shumë, shumë, shumë lak pe përgjigjes të adekuate. Kjo është, do me thënë, pajisja kryesore për referat e Kosovës, mi-am susin. A të vra që bukur. Vazdojna me variantën e radhë. Radhë, që të këtë gjari ka pak tre, mirë po s'ka gali, se i kalo. Kalon, ishala, ishala, mi-am susin, ishala. Hadi, mi-am susin, më treku të shka është ta. Vunit. Jo, mi-am susit. Mi-am dat, mi-am dat, mi-am dat ceas, da? Leș. Leș? Leș. Ei, jo, mi-am susit. Kjo është Kosova, pra, se u bo kejt leș, edhe nuk pëgjinët fia kërkun, mi-am susit. A të vrap që më bukur, s'ka lirë, s'ka lirë. Vazdojna me pytje tjera. Hajde mi-am susit, pra, pytje tjetër sot. Pytje e radhës, as pra, kjo është një pytje pak sa ma e rëndë pak, sepse kjo është duke mbrojtur doktorica. Jo me të kërti bavit të t'ka lidhe doktora Tura. A të sëmë pokrojnë se? Eksu, pytja e parë, hadi të regoj ti mësusit ku është dalimi mes filmit të aparatit edhe të ko? Kosovës. Hadi me mësusit? Filmi aparat. Nuk pëtjen kjo është një pytje sëmë sëmë e? Eron me mësusin. Dalimi me s'këtë ujetë që ju të kom pra mësusi është sepse filmi aparati zhvillohet, ndërsa Kosova nuk zhvillohet, aty pra asë këtë dalimi është. Shkone atash me një pytje, tje? Tjetë. Po shkone me një pytje policit. Shkone? Shkone. E pëse me mësusi ti më më tregu mu, kur jenë policia në test, përvozitje, pra në autoshkollë, numrat aty janë këtë, ishë me numra, nuk kam i shkronja. Pyqe përgjitje, pëse për shembul? To është ka po fabrika. Jo, fuz. Jo, me mësusin, sepse, sikur aty të këshin qitë, këtë vishme shkronja, atër policia të gjitha i këshin e rëmbullaksuar vish shkronjën B, sepse ata hynë për kategorin B, edhe kështu kishtë dështu tekste, mirë po ta shëbojnë pra me, me numra, që më bukur. Edhe pyqe e tretë është, atë ti me mësusin më më tregu, ti me një koeficient në artë kështu, psikologjik, atë mësusin më tregu ti mu, kush e ka koeficientin 150. Kësh?
Ka i shtojnë? Jo, fushë. Koeficientin 150 me mësusin e ka, kus? Bonaforta. Jo, fushë. Koeficientin 150 e ka 150 polit. A, të bra që më bukur me mësusin, ju fanë diri qëmë.